Mije tako što hina mobil, hina Instagram. Calling, s'po dhe lasër ringing. S'ko ka kërka, a s'ka hi aty. Pushtë. A ndronë zarë. Ndronë zarë, ndronë zarë. Që kur t'i bjatë... Zna falë, besoj, përveç e nesit nuk ka njeri botë, që është i përshtatë që më t'i. Që e kështë hangër që fura. Jo, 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 po nuk dhja s'me t'a spjegu që asë dipë. Po. Vesh e nesi është. Okej, mirë që po ndronë zarë. Tere e nesin, tere e nesin, tere e nesin, tere e nesin, tere Firenis, tere go foton më të çuditshme që mbahen në telefon. Ho! Që ke? Së të muna me zhjetë najsan? Bravo. Diçka që nashtin me kjerë që është të sigenci. Ja, sigenci problem. Aftire kemë. Ku? Sigenci këtë problem. Se e la me qatë që limunë, si shkur më... Si me saj. Sigenci është të problem këtë ka me të sigenci. Jo, nuk e kom ditë. Ma e këni përshtimi që më të ngu një arsimtara, për dhe nuk të qëtimi kesh. O, e kom në një, vetë shlagë, kom telefonin, shumë e kom fakta. Please, shpoj marrë në të kështë. Qërë e shpjegoj edhe me fjallë. E shojnë me një një, është të thjeshtë me shpjegu. A po? Po. A i dinaj gisht i Facebook-i kështu që është. Jap. A dhe në Messenger që ta qojnë. Like. E mu, dyqysh, kur ta qojnë, dikur që ato, pak më vjenë rëndës, më do këtu se përbën, ashtu nuk po tje bolë vëmendje, vëqë po tek qatë. A dhe në edhe pak, edhe ma dikur e pa ta vrej që është një mes i gisht i hashtë më thosë. A dhe në atë këmishën këtu pak që është e ka, e ja pa ta gjithë një foto në Facebook. Ja pa ta gjithë. Këmishën. A i po pak që është e ka. Po këmishën. Plus atë gishtën e gosë që e ka, edhe e pa ta gjithë në Facebook. Ma dhe në jonë Facebook, unë Google një foto që e ka një me, e ka një farë kampani. Unë dole dhe tash original është krejt. A dhe në... E tash që shtu një unë i maqoj, e bona screenshot e rujta. Tash kusht i pari njeri që të maqon një që si gishti, unë e kom jaqu fotografinë, ashtë më thasë që të bëshë shtu, tak, edhe një me në profil gishti original. E tash me një shok të jamin shumë të mirë që shtu, a i ma që e një ataku në fotografinë, pu, a i edhe një, unë edhe njerë fotografinë, ma ndë e a i, unë e bëtë screenshot që ataku, po shijet edhe fotografia, edhe gishti ti edhe jenë, qoja edhe njerë, ma ndë e a i bëtë screenshot e qoja e non stop u theloj, këtë anë në cimi qitë një qimë pasyre, dhe me thonë, edhe është tash fotografia, është shijet, tash më thosh, i vogël atje nani, gishtën e ka shumë të vogël. Se kryet emisioni këmë matë të zbota. Edhe 100 gishta, edhe në krejtë kështu, edhe në te portë, edhe do, këtë te për fani. Edhe non stop jë ndo, asë kësi, jem po t'ikona t'u kesh, edhe në visionet t'u bëhaj gare me shumë. Qështë po t'u me poqë ata? Po t'a qështë t'u me poqë. Publikaj e. O, arbrina. Unë e meta kështu hina në mobil, hina në Instagram. A dhe janë një, më vike kesh mi u pengu, se mua beti, zdo isha mi u pengu. Se më dupur me një hapë. Paj, s'po di qa me qitë ma përpara. Ti shumë e ki probleme vendosë, Arper, që tu e ki probleme. Qëto probleme? Që a bën qikia? A jeti, a? A jeti. O, zëtë. Qërë qërë ka bobre? A është për Halloween kjo është ka? A është ajo, po? është, po, veç një avë ma vonë pak. Ma është të ja huqë me qëllim. Që mi që kjashtë. Një avë ma vonë. A ma të vonë se për Halloween. Qërë qërë ka bobre? O, zëtë qërë. Ha, është një vetë shumë i mirë me këtë. Ha, dhe ti, okej. Ja, dhe ti e dokë që shtoni ku.